Përdorimi i biçikletës nga qytetarë të grupmoshave të ndryshme ka njohur popularitet gjithë një nëritje, të paktën në qytetin e Durrësit. Pikërisht, qyteti është i ndërtuar në një sipërfaqe të sheshtë, gjë që e bën lëvizjen me biçikleta një aktivitet shumë komod. Nga ana tjetër, edhe kushtet atmosferike janë mjaft të përshtatshme, duke nxitur kështu edhe më tepër njerëzit që t'i hipin këtij mjeti transporti sa të vjetër, aq edhe modern. Për më tepër që vitat e fundit, për shkak të nevojës për të mbrojtur mjedisin apo edhe për të promovuar një mënyrë jetese sa më të shëndetshme, nxitja e qytetarëve për të përdorur sa më shumë biçikletat është kthyer edhe në një prej iniciativave të vetë institucioneve publike. Por përballë gjendet infrastruktura e dedikuar për përdoruesit e biçikletave, e cila nuk është. Mungesa e kursive, ku të bëhet e mundur kalimi i tyre, ka sjell në jo pak raste edhe aksidente. Të gjithë e dim që përdorimi i biçikletës do të reduktonte koston e shërbimeve shëndetësore, mjaft qytetarë druajnë ta përdorin atë, pasi në rrugët e qytetit të Durrësit nuk ka asnjë kursi të lënë veçmas për ciklistët. Rrezikshmëria me të cilën përballen të apasionuarit pas biçikletës në jo pak raste ka qenë e lartë. Madje në disa raste si pasojë aksidenteve të rënda, biçikleta i u ka kushtuar edhe jetën. Kamera e televizionit Adrianet sjell sot pamje nga disa rrugë kryesore të qytetit ku tregohen mjaft qartë vështirësitë që hasin drejtuesit e biçikletave gjatë kohës që lëvizin. Në të gjithë gjatësinë e bulevardit Epidam, e marrë si pikë referimi edhe për frekuentimin e lartë që ka si nga ana e drejtuesve të automjeteve, por edhe këmbësorve, të pedalosh mbi biçikletë është mision i pamundur, pasi trotuarët në të dyja anët nuk kanë hapësira të dedikuara. E vetmja mundësi për të lëvizur me biçikletë mbetet rruga, ku në të njëjtën kohë qarkullojnë automjete të shumtë. E njëjta situatë përsëritet edhe në afërsi të mazoleumit të dëshmorëve, ku jo në pak raste është raportuar për incidente mes drejtuesve të automjeteve dhe përdoruesve të biçikletave. Po të shkosh vetëm pak metra më larg në afërsi të sheshit pranvera, asgjë nuk është ndryshe. Përsëri qytetarët që përdorin biçikletat ju duhet të lëvizin në të njëjtën rrugë ku qarkullojnë makinat. Një e vërtet kjo që vret çdo ditë më shumë ëndrat për të jetuar në një qytet ku flitet për mirëqenie social-ekonomike, pa haruar edhe faktin e rëndësisë së lartë që ka qyteti bregdetar i Durrësit për sa i përket sektorit të turizmit.